Jemi me doktorin, doktor Albin Vishaj, drejtor i klinikës infektive në QKUK. Faleminderit doktor që u bën pjesë e programit të mëngjesit. Është diçka aktuale e cila po përfolet, madje kemi edhe një rast të prekur nga ethet e Nilit. Cila është gjendja doktor dhe a ka panika, duhet krijohet panikë në vendin ton apo jemi të sigurt? Përshëndetje për juve. Jo, mendoj që nuk duhet të ketë panik dhe nuk është situata e tillë që të jetë në panik. Ne aktualisht në klinikën infektive kemi një pacient të spitalizuar i cili është duke u trajtuar me një gjendje të përgjithshme mesatarisht të rëndë. Për momentin nuk kemi ndonjë indikacion që do të ketë ndonjë fluks të rritur, por gjithsesi jemi duke përcjellur me vëmendje të shtuar situatën epidemiologjike në tërësi. Është prekur po besoj edhe gjithë rajoni sepse kemi edhe disa raste të cilat na vijnë nga Shqipëria, cilat janë preventivat doktor sepse duhet të marrim masa po besoj. Po, ethet e Nilit perëndimor janë të pranishme në përgjithësi në rajon, ka raporte nga Shqipëria, Kroacia dhe vendet e tjera për rreth nesh. Mirë po ne, ethet e Nilit perëndimor i kemi pasur edhe më përpara, që nga viti 2012 deri në vitin 2017, i kemi regjistruar gjithsej 6 pacientë që i kemi pasur me meningoencefalit dhe 5 pacientë të tjerë kanë qenë me meningjit viral. Gjithashtu janë bërë studime edhe në vitin 2017-2020 në kafshët shtëpiake nga Instituti i Veterinës, ku ka rezultuar se diku nga 200 mostrat marura në kuajt e shtëpis kanë rezultuar 10% tyre me pranin e rënjes në kontakt me virusin e Nilit. Kjo na tregon se edhe kafshët shtëpiake edhe kafshët e egra, të cilët janë në përgjithësi në Ballkan, po edhe në Evropë, janë me pranin e virusit të Nilit që kanë në kontakt. Mirë, po kjo e dhanë, neve na tregon se virusi i Nilit është prezent, por për fat mirë nga mundësia e parasitisë së mundjes, nga të infektuarit është e vogël dhe nuk është një situatë e tillë që të ketë panik ose të ketë ndonjë rrezik të madh për shëndetin e popullatës në përgjithësi. Doktor, atëherë do të kemi një pastërti, një kujdes shumë më të madh qoftë nga njerëzit, qoftë ata nga ata fermer ose njerëz qytetarë të Kosovës të cilët mbajnë kafsh, si transmetohet në të njëjtën kohë kjo, transmetohet përmes njerit në njeri apo edhe përmes kafshëve në njeri? Po kjo sëmundje transmetohet, vektor partës i kësaj sëmundje janë mickonjat. Ka shumë specie të mickonjave, po duket se specia Colex është transmetues ose bardhëse e infeksionit, dhe mickonja duke pickuar ose duke rënë kontakt me gjakun e kafshëve, dhe pastaj kur pickon njerëzit, ka mundësi të bëjë bartjen e infeksionit. Si preventiv, rekomandohet që duhet patur kujdes shumë të madhë që në vendet ku ka mickonja të përdoren insekticidet dhe personat të cilët ekspozohen shumë nga mickonja të përdorin repelent ose largus të insekteve në përgjithësi. Por një situatë hipotetike e tillë do të ishte, por në praktikën e përditshme është jashtëzakonisht e vështirë që njerëzit të mos binë në kontakt me mickonja, sepse edhe në vendet e zhvilluara, jo vetëm te ne, një mundësi e përhapjes e tillë ekziston. A duhet ketë një mobilizim shumë më të madh të komunave, po ashtu edhe gjithë shtetit, që të ketë një dezinfektim shumë më të madh në qytete, po ashtu edhe në fshatra, sidomos në ato hapësira ku kalojnë ujrat e zeza, aty ku mbledhen, themi ashtu, edhe shumica e mushkonjave.
Po ashtu si shtatë edhe ju në ato vende ku, ku janë si forma më moçalike, mundësia e zhvillimit dhe shumimit të mickonjave është më e madhe dhe rrjedhimisht në pelgjet e ujrave, mundësia e rënjes në kontakt të njerëzve me mickonja është më e madhe. Doktor, cilat janë ato simptoma, sepse na prekim nga mushkonjat, e fërkojm, qesim nështë alkohol ose një krem, po a fillojnë do ethe që e menojmë që është një mushkujnë e zakonshme, cilat jenë ato simptomat që personi cili preket dvite kë ju në qendrën klinike universitare, apo drejtohet të doktori më i afrët që e ka? Ju të gjitha ta që të cilet pickohen nga mickonjat kanë mundësi të infektohen, sepse kjo mvaret se a është mickonja infektuese ose jo. Po, edhe në qoftë infektohen me virusin nil, për fat mirë, njerëm në 97-98% të rasteve nuk manifestan forma klinike, vetëm 1% tepër e vogël ka forma klinike. Dhe forma klinike zakonisht janë format e lehta, si për gjendje gripoze, lodhje, plokshti, mundim raskapitje lehtë dhe gjendja e përgjithësisht do të kalon. Por problemi paraqitet te format më të avancuara të vesnel virusit, kur aty afektohet sistemi nervor qendror duke shkaktuar pezmatim qoftë të cipave të trurit ose pezmatim të masës trurore. Këto paraqesin një problem shumë të madh mjekësor dhe kjo formë është cenuese e shëndetit të pacientit, po mund të çojë edhe në humbjen e jetës. Personi i cili është prekur, edhe që gjendet në klinikën infektive, ka këto simptoma të cilat i përmendën këto të fundit, të cilat janë më të rrezikshme? Po, për fat të keq, personi që është në klinikën infektive, pacienti i cili është i shtrirë në klinikën infektive, ka manifestime klinike të një prekje të sistemit nervor qendror, po për cilën jemi duke për çmos që të ofrojmë shërbimin e duhur. Po në këtë rast prej cilit rajon vjen apo nuk e kemi drejtën me tregu sepse nështa duhet marrën preventiva shumë atë më dha ato komuna. I nilit përëndimor nuk ka ndonjë komunë ose ndonjë region të Kosovës që është më karakteristik, sikur që i kemi të pacientët me ethe hemoragjike, ku kemi zonë pjesën qendrore të Kosovës, ose si që kemi me ethe hemoragjike me sindrom renal që janë karakteristike pjesës perëndimore të Kosovës, këto virusi i nilit perëndimor është i pranishëm në tër rajonin e Ballkanit dhe nuk mund të themi se cila komunë është më tepër e prekur ose më e predispozuar që të paraqiten këto forma. Si do të thotë, për opinionin e juaj duhet ta dim se këto janë forma të rralla, janë forma sporadike, por me qenë se është e pranishme në rajon, një vigjilencë më e shtuar duhet të jetë posaçërisht për personelin shëndetësor, në mënyrë që të identifikojë sa më parë që të jetë mundur të ofrojmë shërbimin e duhur pacientëve tonë. Me gjithë këto levizjet e shumë të cilat janë bashkëadhetarëve tonë, kalimi prej një kufinin, në kufinin tjetër, një mushkoj mundet më futë në veturë edhe prej teme ashtu prej Maqedonisë ose prej Malitzi me deportu në anën tjetër ose në Kosovë këni, duhet këtë në shtadhe në informim shumë të madhë në pikat kufitare? Jo, nuk është ajo situatë e tillë që të bëhet një kontroll i rrept kufitar në këtë drejtim, sepse sëmundja infeksioni me e nilit perëndimor bardhet edhe përmes shpendëve shtektar, përmes shpendëve, përmes kafshëve të egra dhe na e dinë që mundësia në këtu zona e Ballkanit është me shtetet vogla ku shumica e qofte kafshëve, qofte shpendëve brenda dite frekuentojnë shtetet të ndryshme dhe kështu që nuk është ajo situatë e tillë. Por virusi i nilit perëndimor është endemik tashmë, është i pranishëm në popullatën e kafshëve, e shpezve, e insekteve të tërë rajonit, të tërë Ballkanit dhe duhet të observohet në vazhdimsi dhe pacientat të cilët manifestojnë prekje të sistemit nervor qendror dhe format rënda klinike gjithsesi duhet që të vinë në klinikën infektive dhe të marrin shërbimin e tyre. Doke, në fundin më thonë që nuk do të me pas panika,
Jo, nuk është situatë për panikë. Nga 514 mostra të marura nga viti 2013 dhe 2017 për testim, kanë rezultuar se 1.2% e atyre mostrave të analizuara kanë qenë njerëz të cilët kanë rënë në kontakt me vesnil virusin, por nuk kanë manifestuar shenja klinike. Pra nuk është të thone që në që se pizkom nga ndonje mizkoni të mos vije deri te infeksioni dhe njeriu të mos ketë edhe manifestime klinike fare. Pra është një sëmundje të cila nuk është ashtu e shpesht dhe nuk ka nuk duhet të ketë situatë paniku sa për këtë kësaj problematike për momentin. Duke po lidhemi me pak edhe me klinikën infektive, si është gjendja atje, si jeni me kushte në këtë periudhë të ngrohtë të vitit. Klinika infektive është me kapacitet plot veprimit. Kemi mjaftueshëm staf të lartë, kemi një mungesë të lehtë të stafit infermierur që shpresojmë shumë shpejt që të përmbushën disa vendet e lira që duhet sa ma parë që tjetë e mundur të përmbushën, dhe jemi duke i trajtuar pacientet dhe kemi tashmë këto patologjinë stinës së verës të cilat janë tipike për këtë stin. Po tash temperaturat dhe që kanë fillu pak të normalizohen dhe të shpesojmë që mos të ketë ndonjë fluks më të rritur, po është fluks i zakonshëm. Një lehtësi edhe për juve, po besoj, që të merë një frymë pak më lehtë, sepse keni kalu një periud shumë fështirë, dy vjeqare gjatë kohës pandemisë, edhe po besoj që ato traumat vazhdojnë me qenë pjesë e punës juj. Po, koha pandemisë ka qenë uskun situatë krejtësisht tjetër, shumë emergjente, ka qenë emergjenca ma e madhe në 100 vitet të fundit dhe nuk krahasohet ajo situatë çfarë ka qenë me këto situata. Tashmë këto janë kuadrat të normalitetit, kuadrat të biologjisë së mundjes, si themi, janë krejtësisht situata normale të cilat janë të përditshme dhe është dallim diametralisht tjetër krahasim me çfarë ka qenë më parë. Mos u ktheft më. Po ashtu është lutje shumë me vend, mos u kthej. Po, një far, se di, dok, po paracitet një far loj tjetër i virusit, a? Një modifikim kështu pak ma i letë, po mduket i Covidit. Natyra e Covid-19 është e tillë që këtë virus të pësoj modifikimet të shumëta dhe gjatë përhapjes nga një popullat në popullatën tjetër, nga një organizëm në organizëm tjetër, është mundësia e pësimit të ndryshimeve gjenetike, por popullata në përgjësi në shkollë globale tashme ka imunitet solid dhe të konsoliduar dhe pa dyshim që do të ketë ndo një formë sporadike në një grupacion të popullatës, por nuk do të ketë format e tila të përhapjes ashtu siç ishin ma përpar. Kemi njerë që janë të kërkojnë ndihme në klinikën infektive të cilat janë prekur nga COVID? Po, kemi aktualisht dikon 7 pacient, për tyre 3 janë me oksigenoterapi dhe një pacient për fatë kesh që kemi një gjadje matron klinike, është duke trajtuar në mjekimin intensiv. Duke falënderit shumë që gjete gatishmërin me qenë pjesë e programit të mëngjesit me UQYQ, e di që ki punu gjatë gjithë natës, kështu që pusho pak se të pret, po besoj edhe pjesa tjetër e ditës me punë. Faleminderit shumë për ju.